Gjysmë finalja tretje fazës së play-off në volejboll për femra mes Tiranës dhe Vllaznisë ka dhuruar spektakël dhe merit të padiskutueshme në këtë mes ka skuadra kuqiblu, e cila ka bërë një prezantim mjaft dinjitos. Pas dy sfidave të para me nga një fitore për secilën skuadër, përballja e tretë në kryeqytet ka qenë vendimtarja për të përcaktuar ekipin finalist. Lufta e fortë sportive dhe rivaliteti në setin e parë mbyllet me fitore 23-25 nga Vllaznia. Rivaliteti dhe emocionet shkojnë në kulm në dy setet e tjera të mëpashme, ku për të përcaktuar ekipin fitues duhen pikët shtesë. 26-24 mbyllet seti I dytë në favor të Tiranës dhe barazimi me set 1-1. Emocionet shtohen edhe më shumë në setin e tretë, ku përsëri më kohët shtesë, por me shifrat 26-28 fitohet nga Vllaznia duke kaluar në avantazh. 25-19 për skuadrën Bardhe-Blu në setin e katërt, duke bërë që pas rezultatit të barabar 2-2 me sete, ndeshja shkon me set final, duke treguar edhe njëherë se të dyja skuadrat janë të denja për të shkuar në finalen e madhe për titullin kampion. Emocione pa fund në setin e pestë që do të përcaktojë ekipin fitues, barazpesh pikësh në pikët e para, derisa fushat ndërrohen me rezultatin minimal 8-7 në favor të Tiranës. Më pas, barazim 8-8, 10-8 dhe 13-11 për skuadrën Bardhe-Blu, e cila fal elementit më shumë përvoj në gjirin e saj, përball një Vllaznie me vajzat të reja, shënon edhe 2 pikët vendimtare, duke mbyllur setin final në shifrat 15-11 dhe duke fituar të gjithë ndeshjen me rezultatin 3-2. Një sukses ky për Tiranën që kualifikohet për në finale, ku do të diskutoj titullin kampion me Partizanin, I cili nga ana e tij eliminoi në gjysmëfinale Barleti Volej.